Rreziku është prezant në shumicën e intervenimeve që kryejnë, por zjarfiksit mbeten jashtë listës së shtesave për rrezikshmëri, fakt që nuk u mirëpret, për çka janë aktivizuar për ta kundërshtuar. Dhe hapi i parë është protesta. Ne do t'i drejtohemi thashë njerëz qeverisë. Vendimi është marrë, është zgjedhë këshilli protestues. Protesta do të mbahet me datë 30 në 30 nëntor. Për shkak se ju kemi dhënë edhe një herë kohë dhe hapësirë. Na ftojeni takim të diskutojmë, të analizojmë gjëra. Beka ka bërë thirrje që institucionet të reflektojnë ndaj kërkesave të zjarfeksve, të cilat, siç e përmend ai, nuk janë të reja. Ne po shpresojmë dhe po apelojmë edhe një herë që këto kërkesa të drejta, kjo gjendje e krijuar, ky shqetësim i jonit, të jetë edhe shqetësim institucionet dhe të analizojnë gjendjen mirë e mirë dhe të dalim prej kësaj situatë e cila është krijuar pa nevojë, pa arsyeshme dhe shpresojmë që me në fond zjarfiksat prapë përsëri të trajtohen ashtu dinitetshëm. Me plotësimin e kërkesave zjarfiksit thonë se do ndiheshin më të vlerësuar. Punën nuk do më thonë që ne letojnë ato. Asnjë, pra puna është e njëjtë, misioni është e njëjtë, cilin ne e kemi, por që është motivi, që ngritët motivi edhe shihet që përveç pagës e ki edhe vlerësimin që ta jep si institucion i rëndësishëm, unë ato nuk kam dyshim që do të ishte në nivelin më të lartë. Zjarfeksit, përveç kompenzimit të rrezikshmërisë në punë, sigurimeve shëndetësore, kërkojnë edhe rritje të stafit me zjarfeks të rinj, si dhe kompenzime për orët jashtë orarit, festat shtetërore dhe ndrimet të natës për vitin 2022 dhe vitin 2023. Gjithashtu, ata kërkojnë edhe të qartësohen kompetencat menaxhuese dhe të sigurohen kushtet e punës dhe shujta.